Po dënimi juaj, Ahmed, na shpjegoj mirë, si erdhi dënimi juaj, se kjo është një enigmë tjetër. Po që do thonë një diçka të vërtetë. Agitacion propagand për kohën, si u justifikua? Po si thoshën gjithë, unë kisha në qendër me shtëpi. Kisha kohë që më survejonin, më e bukur është, gjë ka gjëra të çuditshme. Në shtëpinë të shkolla Berada, është po, një peskaç edhe përballë tjetrin, edhe tek semaforët, ka ti parë sipër. Të rëdo me guzhin, me pun, Ministrinë Arsimit, guja në biblioteke në shkencovat të universitetit, e tje, e tjerë. Dhe, shme që di që me është. Po, si dhe qoftë... Ka qenë 14 tetori i vitit 78. 78? 78. 78? 78. Dhe... Dy ditë para diljes i Enver Hoxhës. Po, të hënën ishte 7 vjetori i Enver Hoxhës. Bashkuarët e kishin në bibliotekë, kishin organizuar se ishte sekretare e partisë, ishte Liria Krushka dhe me gdjali saj kishte marrë vajzën e Enver Hoxhës, Enverën. Dhe edhe do afesoshim të hënën. Në me thotë të grujet, ka kërkuar e Lagjes, të shkosh i shefu shtatën elektorale, ke Front Demokratik. Shkova atje dhe nësë të kemi kërkuar, shkova në shpi kur troke dera, Vladimir Meqe, fytyrë në zirë, e tje e tje e ratë derës, të shënë urë dhëro, vapita, të janë nga trurë materialit, e qëshim që është premten, e atërë nga shtypë shkërën në zërën podhin në poligrafik, që është premten të shtonë, zë të martën dhjitë gazeta, ledzoj shumë në gazeta, të shënë kam qënë rekull, janë nga trurë, më thamë. O, të shumë futu mërënda, unë vesha, dola, atë jenë trotuar, ishte gazi. Kus ishte? Ishte gazi? Gazi i sigurimit. Aaa. Ua, po fut, të shumë përshkëm një nga trua materialet në poligrafik, këru ka fortuzit, u këthujem këtë treni, në vënd të shkëshim djata, s'ka unë nazë, u këthujem këtë nga, nga hipoteka, të shumë, ke burgu, i ranë, borgu, abdera, të shumë, më spënoj dëshmi. U futë në birus. Je i arestuar. Do thëmë diqka, Manush. Kam vujtur shumë se kam qenë kresisht i pafajshë. Po, pra, po. Unë kam shkruar për këtë personajshë, po jo. Ne kemi qenë, erdi mba 7 ditësh prokurori, ta je familje vafrë, do të nëhesh minimumi, ke parë sa mendime, jo të shëndosha për letërësin, që të shënë të romani pasion, që është botuar, dhe... Edhe tani nuk i kundrëvijim ati sistemi që pas ka qenë regjimi, kishim gjithë të mirat, umësuam. Qaj, isha gazetar. Kjo historia, në fakt, historie trisht. Dhe, baj mënd, kushtetuta ligje themelor, po mbi të partia e punës. Pa. Jetra, neni 55, ta thosht, veprimtari armiqës, i qëtë imuniteti, edhe deputetve, s'kishin imunitet, si Fadil Paçrami, e quam në atje... Ishte koha e dënimëve. Agitacion dhe propagandës. Ne këtë ishtë... Po shikoha i se është një fjallgoje, vëpim të... Këma dhamë për të firmosun, mas jave një jetus. Që duhet me atë firmë ti dënoj e vetë të tënde. Që të dhamë mala bosh për të firmosur një... Se që, kjo është një... Po më ndëgjo, vëpim të rjarë misore, në vëndë dhe kotë të ndryshme për minimin dhe shkatimin dhe pushtetë popullor. Kjo është në një 55. Armik i betuar, e kanë shumë... Si ishte fare vërtet, ishte një fikir asë të tërë. Ishte një qytetar i ndershëm, gazetar, gjithë gjërat dhe papritur... Unë kam vujtër nga sinceritet.